Nganjëherë universi shërben disa skenare shumë të tmerrshme. Fatmirësisht ne jemi të sigurt këtu në tokë. Apo jo? Sot do të shohim se sa i tmerrshëm mund të jetë universi përmes disa fakteve të frikshme rreth tij. Kanibalizmi galaktik. Drejt për drejt nga filmat horror të viteve 80. Nuk janë vetëm njerëzit që ndodh të hanë njëri tjetrin. Ka shumë raste në univers ku një galaktik mund të përplaset me një ose disa galaktika të tjera. Studiuesit kanë zbuluar se galaktikat më të mëdha përplasen me një ose disa galaktika të vogla çdo 8 deri në 9 miliard vjet. Galaktika jonë llogaritet se do të përplaset me galaktikën Andromeda në rreth 4 miliard vjet, duke shkatruar pothuajse çdo formë jetë në të. Në hapësirë nuk ka tingull. Në kundërshtim me atë që mund të keni parë në shumë filmat Hollywoodit, në hapësirë nuk ka tingull. Duke qenë se nuk ka grimca përmes të cilave tingulli të mund të përcillet, hapësira është krejtësisht e heshtur. Përjashtimi i vetëm do të ishte nëse do të ndodheshit në një rrjet të dendur gazi. Është aq qetësi në hapësirë saqë nëse do të ishit në gjendje të qëndronit atje, pa u ndikuar nga rrezatimi, i ftohti ekstrem dhe mungesa e oksigjenit, me siguri që do të shmendeshit nga qetësia. Planeti më i madh në univers. Jupiteri është planeti më i madh në sistemin ton diellor, por ai duket si një xhuxh përpara planetit më të madh që astronautët kanë arritur të zbulojnë. Planeti Denis P është rreth 28.5 herë sa masa e Jupiterit. Për momentin edhe ai si Jupiteri klasifikohet si një planet gjigant gazesh, por shumë shkencëtar mendojnë se mund të klasifikohet si një yll kaf për shkak të masës së tij gjigande. Supernova më e nxehtë dhe më e shndritshme. Një supernova ndodh kur një yll vdes dhe shpërthen duke lëshuar një sasi të madhe drite, nxehtësie dhe rrezatimi. Assassin 15LH është supernova më e nxehtë dhe më e shndritshme që astronomët kanë arritur të gjejnë. Për krahasim, shpërthimi arriti temperaturën e 100 miliard Kelvin, ndërsa temperatura e Tokës është rreth 288 Kelvin. Gjithashtu ndriçoi 570 miliard herë më shumë se sa dielli, më shumë se çdo supernova që është zbuluar deri më sot. UFO-mat që qëndrojnë pezull në hapësirë. Në ditët e para të udhëtimit në hapësirë, shumë kafsh duke përfshirë mace, qen dhe shimpanze u dërguan tek e panjohura e madhe. Dhe disa nga këto kafsh dhe disa njerëz nuk ja dolën të ktheheshin, duke u bashkuar 1000 tonëve mbetje që orbitojnë rreth planetit tonë. Dhe nëse kjo nuk është mjaftueshëm e frikshme, UFO-mat nuk arrin të dekompozohen në mungesë të oksigjenit. Kjo do të thotë se hapësira është e mbushur me UFO-mat të ngrira që qëndrojnë pezull. Vrimat e bardha. Teorikisht është e mundur që vrimat e bardha të ekzistojnë në hapësirë. Ato janë e kundërta e vrimave të zeza dhe asgjë nuk mund të futet brenda vrimave të bardha nga jashtë. Ekzistojnë teori se çdo galaktik ka një vrim të zezë masive në qendër, dhe çdo vrim e zezë lind një vrim të bardhë. Çfarë ndodh nëse bini brenda një vrime të zezë? Të gjithë kemi dëgjuar për vrimet e zeza, por çfarë do të ndodhte nëse do të binit brenda një të tille? Ka vetëm teori se çfarë mund t'ju ndodhë. Njëra prej këtyre teorive është se mund të ndaj realitetin tuaj në dy pjesë. Në njërën pjesë do të vriteshit me një herë, dhe në tjetërën jeni i palënduar. Kjo sepse pranë vrimave të zeza, koha nuk funksionon në të njëjtën mënyrë si në tokë. Sido që të jetë, shanset që ju të gëlltiteni nga një vrim e zezë janë shumë të vogla. Big Crunch. Teorizohet se kundërta e Big Bang që e filloi universin mund të jetë ajo që do të sjellë fundin e tij. Kjo teori thotë se universi do të filloj të zvoglohet dhe të rënohet si në fazat e ti të para. Teoria e Big Rip sugjeron se universi nuk do të ndaloj së zgjeruari dhe se çdo gjë do të shpërbëhet në nivel atomesh nga zgjerimi i universit. Rrjedha e errët. Në një qast, një galaktik mund të ndodhet në një cep të universit dhe në qastin tjetër mund të përfundoj në një vend krejt tjetër. Një fenomen i quajtur rrjedha e errët vazhdon të tërheqë copa të galaktikave për në vende të panjohura dhe askush nuk e di se pse ndodh kjo. Meteorët e papritur.
në 2013-ën 400 njerëz u lënduan, pasi një meteor u përplas në Rusi. Meteorët mund të bien papritur në çdo moment dhe të shkaktojnë dëme masive. Një meteor si ai në Rusi nuk do të sillte pasoja për të gjithë njerëzimin, por një meteor si ai që zhduku dinosaurët do të mund të çonte edhe në zhdukjen e njerëzimit. Hëna do të largohet. Çdo vit hëna largohet 4 cm nga toka. Kjo mund të mos duket si diçka me rëndësi, por mund të ketë pasoja shkatëruese në të ardhmen. Duke shrregulluar baticat, nivelet e ujit dhe potencialisht duke zvogëluar shpejtësinë e rrotullimit të tokës. Planeti Venus është i rrezikshëm. Ndërsa Marsi duket se në një farë mënyre mund të bëhet i banueshëm për njerëzit, një planet të cilin me siguri nuk do ta vizitojmë në të ardhmen e afërt, është Venusi. Sipërfaqja e planetit arrin në 500 gradë Celsius. Shtypja atmosferike është 90 herë më e madhe se sa ajo e tokës, dhe vazhdimisht bie shi acid. Vdekja e sistemit diellor. Ne kemi përmendur tashmë teori se si mund të jetë fundi i universit, por po ai i sistemit ton diellor. Një ditë kur hidrogjeni i diellit jetë mbaruar, dielli do të zgjerohet për të bërë një gigant i kuq, dhe duke konsumuar të gjithë sistemin diellor për ta shkatruar atë tërësisht. Hapësira pa një kostum hapësinor. Nëse do të dilnit në hapësirë pa një kostum hapësinor, do të zgjasnit rreth 15 sekonda përpara se të humbisnit ndjenjet nga mungesa e oksigjenit. Dhe kjo nëse jeni me fat. Nëse nuk arrini të nxirrni të gjithë ajrin që ndodhet në mushkërit tuaja, do të vdisni në pak sekonda nga vakumi që shpërthen mushkërit. Planeti më i nxehtë jashtë sistemit diellor. Kelt 9b është planeti më i nxehtë që kemi arritur të gjejmë jashtë sistemit ton diellor. Temperatura e tij e sipërfaqes arrin në 4300 gradë Celsius, që është shumë pranë 5700 gradëve Celsius të sipërfaqes së diellit. Temperatura mesatare e hapësirës. Shkencëtarët mendojnë se temperatura e hapësirës është 0 Kelvin. Edhe nëse alienët ekzistojnë, ne mund të mos i zbulojmë kurrë. Me triliona e triliona yje duket pothuajse e pamundur që jeta jashtëkësore të mos ekzistojë. Megjithatë, nuk kemi arritur të gjejmë alienët deri tani, dhe mund të mos i gjejmë ata kurrë. Kjo sepse galaktikat po lëvizin gjithnjë më larg njëra tjetrës, që do të thotë se pa një mënyrë më të shpejtë se sa shpejtësia e dritës, udhëtimi ndërgalaktikor nuk do të jetë i mundur. Superstuhit diellore. Superstuhit diellore që ngrejnë sasi gazit elektrifikuar deri në 100.000 km lartësi mund të rënojnë komunikimin e satelitëve dhe të shkëputin teknologjinë e mjeteve fluturuese. Një stuhi e tillë mund të jetë shumë pranë, pasi ato llogaritet se ndodhin çdo 100 deri në 200 vjet, me stuhinë e fundit që ndodhi në 1859. Shkalla e mbijetueshmërisë në hapësirë. Nga 430 njerëz që kanë udhëtuar për në hapësirë, 18 nuk kanë arritur të kthehen. Këto statistika e bëjnë udhëtimin në hapësirë më të rrezikshmin. Megjithatë, udhëtimi në hapësirë është bërë shumë më i sigurt se sa më parë. Materia e errët. Ne kemi dëshmuar vetëm 5% të materies prej së cilës universi ynë përbëhet. Pjesa tjetër është materie dhe energji e errët, të cilat nuk mund t'i shohim apo t'i kuptojmë. Derisa të zbulojmë se çfarë është materia e errët, ka akoma kaq shumë që nuk dimë rreth materialit përbërës të universit.